Paraditën e sotme në Durrës është zhvilluar protesta radhës. Kanë qenë një grup banorësh të ballatit numër 8 në lagjën numër 5 të qytetit kësaj here, të cilët janë mbledhur për të protestuar. Sipas familjarëve, ndërtesa është e pasigurt dhe ankesat e tyre nuk janë vlerësuar nga institucionet. Banorët pretendojnë që po manipulohet me dokumentacionin. Ata shprehen se kanë bërë denoncime edhe në prokurori, ndërkohë që nuk kanë përfituar bonusin e strehimit. Gjithë kësaj që po e kalon na si banor edhe pallati po frim rrugëve se s'kemi as vend banimi, ku të rrim nuk po paguhen as këto bonus që thotë Edi Rama, as nuk ka asnjë se këto KQK, kush vjen kap diçka ik me fjalëdhin këto të ndërtimit, po ashtu, vjen prokuroria, vjen policia, e gjyqësore, gjithë ato që vijnë to vijnë, kap diçka dhe largohen. Njëkohësisht to tani bashkia, policia, prokuroria punojnë bashkë, se hanë lekun bashkë, dhe po ta shikosh më vonë, thonë është i pabanueshëm. Në të njëjtën kohë, banorët e zonës përreth tregojnë se janë larguar nga banesat, nga frika se pallati mund të bjerë mbi shtëpitë e ulta në rrezën e kësaj godine. Qytetarët kërkojnë ekspertizë të thelluar, pasi sipas akt konstatimit aktual, ndërtesa është vlerësuar e banueshme. Ne kërkojmë të bëhet një studim shumë i thellum për pallatin, i thellum se ky është rreth 53 cm i divium, 7×42, duhet një studim shumë i thellum për pallatin, se përndryshe na jemi në rrezik edhe tani që rrim këtu, jetë banojmë në shtëpi mëna. Edhe kjo është ajo kryesore që kërkojmë na. Ky është fut DSD si pallat. Ky si pallat është fut DSD. DSD të thotë se është shumë i mirë i banueshëm. Pallati, sipas banorëve, ka qenë planifikuar për 7 kate, por më vonë janë shtuar edhe 5 të tjerë.